Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka uruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës për 248 vjetorin e pavarësisë. Ai shkruajti se më 24 gjyqësor të vitit 1826, Thomas Jefferson shprehu një dëshirë vdekjeprurëse që deklarata e pavarësisë do të frymëzonte pjesën tjetër të botës, të shpërthejë zinxhirët dhe të marrë bekim për sigurinë dhe vetëqeverisjen. Sipas tij, Jefferson ndërroi jetë vetëm 10 ditë më vonë, me datën 4 korrik, ditëlindja e të 50-ve, dhe vetë kombi që ai ndihmoi që të themelohej. Derisa kryeministri shtoi se gati 200 vjet pas vdekjes së Jeffersonit, ende jemi duke punuar pa u lodhur për të përmbushur dëshirën e tij të fundit. Kurti bëri thirrje që nga kabinat e votimit të anën mbanë botës, të fushat e betejës patriotike të Ukrainës trime, le të vazhdojmë që të gjithë që të bëjmë pjesën që na takon në këtë luftë të pafundme, që të mbajmë gjallë shpirtin e 76-ës për veten dhe për brezat që do të vijnë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës në shënim të pavarësisë ka uruar edhe